Mirë, në një farë mënyre tek shumë është dhe kjo ngatresa e të kuptimësisë së emrit, titullit profet. Nganjëherë njerëzit mendojnë që profet është ai që parashikon faktikisht çka ka ndodhur, po profetët ka një status shumë më të zgjeruar. Shumë profet kanë ardhur edhe me mrekulli. Ndërkohë që statusi i profetit Muhamed nuk ka qenë shumë i bazuar tek mrekullit, se sa tek mënyra e thirrjes, për mënyrën e sistemit të jetës që duhet ndërtuar. Megjithatë ka mrekullin e çarjes së hënës. Çfarë është kjo? Me shekkal kamer është një mrekulli që kërkon nga pejgamberi që t'ju tregoj dhe ata të cilët, thot, pa hyrë në Meke, si Ebu Xhehli e tjerë, dhe kishin pa kur kishte tregu edhe këtë mrekulli. Mrekulli të folit të gurëve e tjerëve, gjarave, të cilët sot shkenca vërteton se çdo send flet edhe për, thot, edhe pa gjysmën e hanës me tunë edhe malin Hira. Shkencëtarët e NASA kohëve të fundit, thot, kur kanë shku në hanë tash, thot, edhe e parë, thot, në mesin e hanës ende shihet një vijë që ka mbet nga ajo, është kanë vërtetu, është një vijë e cila edhe shkencëtarët, domethënë, kanë vërtetu që ende gjindet ajo vijë kur që e tregon mënyrën, kohën atje kur është bë kjo mrekulli e pejgamberit, kur është realizu. Një atë ka pas një kontekst caktuar kjo mrekulli? Ka pas vetëm kontekstin kohor, domethënë kur në atë moment kur ka kërku, në atë moment ju ka tregu pejgamberi alayhis salam.